Çfarë po ndodh me hetimet për Tiranën? Pse nuk po hapen? Duke qenë se janë duke punuar. Domethënë, ata kanë kërkuar, me sa un kam informacion, kanë kërkuar asistencë të personave të huaj, të cilët kanë DNI në fushën e krimit ekonomik. Pasi nuk ja dalim dot vetën se jo. Edhe e kemi reformuar drejtësinë. Nuk ja dalim dot vetë tanjerin, drejtohemi komisionit Venecia se është shumë teknike, drejtohemi të huajve. Çështja është shumë teknike, nuk e ne mungojnë ekspertët, një pjesë janë të blerë, një pjesë janë politizuar, një pjesë janë me këto që dëgjoj unë më duket dhe shumë e trash si tani pa dashur gjykatës as prokurore, po gjithsesi. Si është mundur që kanë arritur në përfundime hetime është pa ekspert. Pa ekspert huaj. Ka pasur asistentët e Manjani, në fakt, kështu kështu pretendohet që ka patur asistent. Nuk pretendohet, po ne kemi arritur ta mësojmë që më mirë të vënojnë edhe t'i kopsisin letrat sesa të akuzosh pa ashtu domethënë pa bërë. Ja ta dëgjoj dhe zotin të paktën spajim pastaj. Të paktën të bëhet ajo që të kesh një provë material që nëse mos kontestohet në procesin gjyqësor. Pa dashur që të replikoj me kolegun Fundo. Sigurisht që ajo që unë thash në lidhje me mafian italiane, ne do të shohim që Klodian Zoto ka lidhje me këtë personazh. Dhe në qoftë se do ulumtohet pak, nuk është rastësi që ka qenë kështu dhe unë e përmenda. Sepse edhe pse firmat sipas Elvit punës të mirë që i ka bërë në mbledhjen e gjithë dokumentacioneve figurojnë në Holland, në Zimbabwe apo në Afrikë, gjithatë çojnë te Ndrangheta tek. Çështja të çojnë te Ndrangheta, mafia italiane Ndrangheta. Kështu që nëse kjo do nuk do rezultojë në një ardhmë ku do ta investigojnë mos unë dikush tjetër, mbase Elvi do ketë drejt pastaj thotë që Anduena e ka kot mafian, jo time sigurisht. Po. Mimi, dakord, për të që lidhet me këtë, pra puni, me këtë histori. E gjitha lidhet me mafian italiane të prerave. Po. Jo, ka sjell një, ka ardhur një projekt në vitin ka ardhur një projekt është prezantuar në vitin e dytë të qeverisë Rama. Pikërisht në vitin 2014. Po. Nëpërmjet disa biznesmenëve shqiptar dhe Klodia Zoto ka qenë jurist në kompaninë e këtyre. Në sa lëvistaj, e ke parasysh kishte qenë te Ameta, do të thonë jurist. Dhe që ka qenë që e ka vjedhur këtë. Në kuptimin e vërtetë të fjalës. Të skem thua, e ka vjedhur. Jo, skem, ky projekt, është projekt. Është projekt që biznesmenët italian kanë 50 vjet që implementojnë në qytetet dhe incinerimin, apo dhe në Rumani, apo dhe në vende ku kanë qarë. Dhe ky tani na u rishfaq 3 vjet më mbrapa. 3 vjet më mbrapa. Si duket u qa në përmjet një miku tjetër, do më thënë, që dijet, do më thënë, dhe lidhja Zoto Arben Ametaj, dhe kjo është historia me vija të trasha. Pastaj, si qarë dija Anduena dhe qarë pojë të në Anduena, se usë jam të tere, po këto i konfirmoj, do më thënë, këto që sa po thash, i konfirmoj janë të vërteta.